Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, do të flasim sot për protestën e opozitës. Kam kënaqësinë të kem të ftuar një nga leatët e Partisë Demokratike, zotin Artur Roshi, kryetari i Ballit Kombëtar Demokrat. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Faleminderit për ftesë. Zotë Roshi, të paktën me sa u pa në protestën e sotme, ishit i vetmi aleat në mbështetjet e Partisë Demokratike, të paktën me sa duket edhe ju si ta mendoni që trafiku i drogës drejtohet nga qeveritarët apo jo? Shiko, motivi për të bërë protest i opozitës, sidomos kur ke përball një qeveri arrogante, është gjithmonë, por shtuar kësaja edhe faktet rreth trafikut të drogës për qytetarin. Nuk ka rëndësi, është në mënyrë të drejtë për drejtë apo jo qeveria. E rëndësishme është që këtu duhet nëpritet një herë për gjithmonë çështja e trafikut të drogës. Në qoftë se deri dje, qeveria e djeshme, sepse mund të mos ta mohojmë ose të bëjmë dakord me zotin Rama që edhe qeveria e djeshme bënte pothuajse të njëjtin gjë, por sigurisht e bënte nëpërmjet tokës dhe detit, tani zoti Rama shtoi edhe ajrin. Pse ky që ka progresi? Pra, ne duhet të themi stop një herë për gjithmonë, sepse nëpërmjet shiko, këtu demotivojmë biznesin e ndershëm. Një biznesmen i ndershëm që punon për një vit rresht, krijon të ardhura, ai sa krijon një trafikant për një orë apo për dy orë punë që bën tregtinë e drogës. Kështu që demotivohen, aty biznesmenit të ndershëm i çon tatimet, i kërkon të vëshën, i kërkon, ndërsa trafikantit jo. Kështu që në këtë kontekst dua të them që rënohet ekonomia. Krijohet një ekonomi informale, jo reale. Dhe ne themi që aspirojmë për të shkuar në drejt vendeve të perëndimit, në Bashkimin Evropian, nuk mund të shkohet me ngjarje të tilla. Me ngjarje të tilla dhe kohët e fundit edhe përqasje ndaj historisë apo ndaj 5 majit si dita e shënuar e Partisë Socialiste, sepse në një farë mënyrë po kjo është temë tjetër, po do të thosha që të gjitha këto, rivlerësimi i figurës së diktatorit, këto të largojnë çdo ditë nga Europa. Dhe nuk besoj se çdo shqiptar besoj që ka një motiv për të dalë në protestë dhe për të thënë stop trafikut të drogës. Kështu që qeveria ka përgjegjësi, nuk mund të thotë qeveria e sotshme që kështu është bërë ose të anatemoj qeverinë e djeshme. Ke 8 muaj që ke marrë qeverinë dorë. Në qoftë se deri dje është bërë, kjo s'të motivon ty për të vazhduar të njëjtën histori. Ti duhet ta ndërpresësh atë. Në fakt, zoti Roshi, qeveria ka një alibi, thotë që ne nuk e lejuam. Ditën e shtunë në plazhin e Divjakës, policia thotë që ka bërë një aksion i cili ka rezultuar me pengimin e trafikimit të lëndës narkotike. Po, kjo, shiko, unë duhet të jemi vërtet, me fjenë, në ato. E para njërë që zotë marim ato që farë ka artikuluar ministri i brëndshëm, ishin 450 kg dëshmia që ka dhenë i kapuri shqiptari, me shtetësi shqiptari që jeton të një Itali që kishe shkuar atje për të taquar tek piloti, do të thot që policinë e gjeti u tregua qartë që policia ishte pa përgatitur, pra nuk ishte një aksion i parashikuar. Këtë e dimi çdo kush. Jo, këtë e pranoi dhe drejtori i përgjithshëm i policisë. Atëherë nuk mund ta shtirë, por ndërhyn në kohë. Po mirë. Veproi në kohë policia. Në çfarë vendi të botës ministri paraqet si aksion të famshëm bombastik një gjë që nuk ekziston. Kjo vetëm në Shqipëri ndodh. Pra unë do të thosha këtu morali ministrit është në nivelin e shkallën më të ulët. Në këtë kontekst ministri humbi moralin. Atëherë, në momentin që humbet moralin në botën e qytetëruar, duhet të thuash jam i gatshëm për të përballur me akuzat e opozitës përballë drejtësisë dhe jam në dispozicion të drejtësisë, bënde dorëheqjen dhe sigurisht mas nëse drejtësia e nxirrte të pasër mund të rikthej prapë në postë për 6 muaj apo për një vit. Por ju jeni politikan, a nuk mendoni se ka ardhur koha që politika e re të mos tregoj me gishtë emra konkret, pa pasur fakte konkrete, t'ia lëri në dorë drejtësisë prokurorisë e cila për rastin konkret është duke hetuar të dalë patjetër me një konkluzion përfundimtar. A ka ardhur koha për mos të hedhur balë, për mos thënë Berisha trafikant vrasës, mos thënë Rama trafikant vrasës? Absolut. Shiko. A duhet flas? Kryetari opozitës
është Zoti Basha. Po. Deklarata e Zoti Basha ka një përmbajtje të qartë politike, nuk ka akuza individuale të shfrenuara. Është një deklarat, do thosha me përgjegjshmëri e një politikani që i matur, edhe që sigurisht ka staturën e gjithë opozitës në një mënyrë. Dhe Partia Demokratike nga dal nga dal, po që ka kërkuar... edhe me protestin e sotshme të qetë, me zonjushat policia atje duke mbajtur qetësinë, do të thotë që opozita e sotshme nuk është opozita e djeshme. Do të thotë që opozita dal nga dal po merë fytyrin e Zotit Basha, të liderit saj, me deklarata të përmbajtur, me deklarata me përmbajtje të qartë, filozofike, politike dhe problemeve të ditës. Por me kërkesa ekstreme. Me një moral këto politika. Me kërkesa ekstreme. Politika ka qenë moral. Me përjashtim të kërkesës për dorëheqje të qeverisë, që unë kam shprehur edhe në media të tjera, që unë nuk kam qenë dakord se për mua... Është nxituar. Për këndvështrimi im është ky, por unë nuk mund të... shiko, për mua nuk ka rëndësi ikën Zoti Rama apo vjen Zoti Blushi në krye të qeverisë socialiste. E rëndësishme është që ne të përballim vlerat. Dhe kush janë vlerat? Vlerat tona janë ato që duhet i themi stop drogës. Këto janë vlerat qytetare, ato që kërkon qytetari, që kërkon e ardhme e fëmijëve tonë. Ne nuk mund të shpërdorojmë të ardhmen e fëmijëve tonë duke... A kërkon kjo një... Duke e bërë në një linjë të rregull trafiku vendin tonë. Kështu që në këtë kontekst do thosha që për mua nuk ka rëndësi ikën Zoti Rama apo vjen Zoti Blushi. Për mua e rëndësishme është që ne, moralisht, Zoti Rama ka humur shumë pikë për balë publikut aq më tepër, sepse hetimet vazhdojnë, nëse prokuroria nesër pas nesër nxjerr që ka segmente të caktuara të qeverisë, të shtetit, agjenci të ndryshme, të rëndësishme, që janë të implikuara, qoftë edhe në aksione anësore, si thua, të nuk e di nëse një prokurori si kjo e Shqipërisë, zoti Roshi, do ta kishte një guxim të tillë nëse do të ishte kështu, nëse do të ishte pasur. Unë kam besim mënyrën se si ka ardhur prokurori i përgjithshëm në postin e tij. Nuk ka ardhur drejt për drejt nga ndonjë parti e caktuar politike, por gjykoj që ka qenë faktori ndërkombëtar determinues që ka përcaktuar emrin e tij. Në momentet e fundit për të ardhur krye prokurorisë. Zonja Ina Rama nuk ishte ardhur nga ndonjë forcë politike. Jo, erdhi nga forca, por nga Partia Demokratike dhe me përkrahjen e plot. Si propozim, por nuk ka pasur asnjëherë lidhje me Partinë Demokratike zonja Ina. S'ka patur lidhje, si propozim, por do të thotë që ke një obligim kështu asaj force politike që të kishte një satisfaksion të brendshëm me partinë, lidhje me Partinë Socialiste që kishte edhe gjenetike zonja Rama, po për kjo është nuk për mos ngelur aty. Dhe një detyrim politik, moral, ka shi Partisë Demokratike, që nuk e mbajti, po kjo është çështje personale. Nuk ka lidhje kjo me ata. Zoti Lalla ka ardhur në krye të prokurorisë shqiptare me determinus për emrin e tij ka qenë faktori ndërkombëtar. Ka qenë tre ambasadorët. Kështu që nuk ka qenë as vullneti Zotit i Berisha apo i Partisë Demokratike, as i Partisë Socialiste apo i Zotit Rama kur ka qenë opozitë. Kështu që besimi te ky prokuror i përgjithshëm, besoj unë, nuk ka qenë ndonjëherë në këtë shkallë nga gjitha palët e politikës. Po ti vesh re, të dyja palët janë të rezervuara dhe kur përmendin prokurorin. Në fakt Zoti Rama sot nuk e din. Kjo tregon që ka një lloj besimi. Besoj ju keni qenë në protestë, po Zoti Rama sot të paktën në parlament arriti të thoshte që si prokurorin dhe gjykatën janë ato që i keni bërë ju, i keni mbrojtur ju, janë tuajat. Kështu që me sa duket ka dhe një mungesë besimi edhe nga kryeministri. Zoti Rama kishte vetëm thjesht për shkak të emocionit të momentit, duke qenë që turma ishte për jashtë, kishte një lloj presioni psikologjik, edhe sigurisht çdo kush me fjalë mund të ndikohet nga presionet të tilla politike dhe përpos gjykatave besoj unë përfshiu dhe pa dashje po në mënyrë tagente jam në kryeprokurorit. Unë nuk besoj që në dijen e Zotit Rama nuk ka përshtypje pozitive për prokurorin e përgjithshëm. Unë do të thosha që është në lartësinë e detyrës. Ndryshe kam dëgjuar artikulimet e fundit të kryeprokurorit të Republikës, të cilat tregojnë një mendësi perëndimore të gjykuarit gjërave. Atë që ka thënë që nuk dënohet krimi duke rritur masën e dënimit, por dënohet me mënyrë edukative, pra nuk zhduket krimi duke rritur vetëm thjesht masën e dënimit. Ky është mentalitet i zhshkuarës, në një farë mënyrë. Më pëlqeu mentaliteti i tij, pra që ishte perëndimor
dhe do të thotë që për herë të parë dëgjova fjalë perëndimore në gojën e kryeprokurorit. Kështu që unë ndjeva rahat dhe them që të dy palët e politikës, pavarësisht nga skepticizmi, kur përmendin prokurorin e përgjithshëm, të dyja tregojnë një shkallë besimi drejt këtij institucioni. Dhe unë besoj që digniteti i këtij institucioni ekziston. Tjetër gjë mund të themi për gjykatat, por tek gjykatat në këto 23 vite më fjalë kanë përgjegjësi të gjitha palët. Ka përgjegjësinë më të madhe ndoshta Partia Socialiste, më shumë se sa Partia Demokratike. Po tjetër për ishetus, që janë ende në rrjetin e... Sepse një ishetus, për shumë nuk mund tjetë ende, nuk mund tjesh përfaqësuesi drejtësis edhe në diktaturë, edhe në që ka lidhje edhe me hapjen e dosjeve që me sa duke do tjetë një... Absolutisht, me vjerë, por këto me që nuk janë teme bisedë. Sigurisht. Zotë Roshi, ja arriti qëllimit protesta e sotme e opozitës, kuptohet, vetë Zoti Basha, por dhe eksponentët tjerë përfshirë dhe ish-kryeministri Berisha kanë thënë që nuk fillon dhe mbaron këtu, nuk presim që Zoti Rama të ikë sot, por si ditë e parë që ishte, si proteste parë që ishte, arriti qëllimit sot? Unë them që e para njëherë që ishte një proteste paralajmëruar para 3 ditësh nga Zoti Basha, e shpejt, dhe si e tillë, sigurisht edhe mekanizmat organizativ nuk funksionin në shkallën më të lartë. Vjen më nga dalë. Pa sigurisht. Dhe sepse për 3 ditë të bësh protest, unë do thosha që në harkun e 3 ditëve ishte protesta, ishte e kënaqshme dhe ishte më shumë, nuk është numri i njerëzve që tregon fuqinë, është fuqia e fjalës së liderit, fuqia e moralit që ai ka për dalë në protest. Pra, nuk duhen parë gjërat me numrat, po duhen parë me moral. Kështu duhet mësojmë të shikojmë gjërat në sistemin politik. Dhe unë besoj që Zoti Basha kishte dyja, kishte moralin sot për dalë në protest, kishte edhe artikulimin e qartë, kishte edhe arsyen pse duhet të dilte. Kështu që në këtë kontekst nuk është numri ai që përfaqëson. Të gjithë e dinim që do të ishte një numër, por të them të drejtin edhe kaq shumë nuk prisja, prisja ndoshta edhe më pak. Më bëri përshtypje qëndrimi i gjatë i njerëzve, durimi i tyre. Kur ka durim do të thotë që ka një përkushtim, ka një shqetësim qytetar. Pamërisht se Zoti Rama anatemon se shiko, aty janë punonjës të bashkisë, të ujësjes, kanë... Edhe Zoti Rama e kemi parë se çfarë ka bërë kur ka qenë në opozitë. Pa nxjerr gjithë administratën e bashkisë nuk dilte. Të paktën Zoti Basha nuk besoi që është i përkushtuar për ta bërë një gjë të tillë. Militantët e së djathës janë të plot, besoj, në numur, edhe për një protest të tillë janë mjaft, besoj. Ka larguar aq njerëz Zoti Rama 4-5 mijë veta nga puna sa për të dalë në protest, po themi një X numër i caktuar, kështu që nuk ka lidhje me bashkinë ose me administratën protestës së sotshme. Po me gjitha të, a e kishte moralin opozita për të danë protest sot për një gjë të cilën vetë nuk e ka bërë dje, Zoti Roshi? Po, flasim, shiko, për flitet kemi... shumë Lazarati, por kemi, po, shiko, si Lazarati janë bërë dhe zona po, tjera, ja, sot, që thotë unë them që e ka, pse e ka? E ka sepse sot kemi kryetar opozite Zotin Basha, nuk kemi më Zotin Berisha. Më falë, pra, ka qenë ministri i brendshëm Po ka qenë ministri i brendshëm për një kohë që ka qenë, nuk ka patur, nuk janë zënë, Sasira Drogash nuk ka patur nga fqinje, sepse... Lazarati ka prodhuar, ka trektuar gjithë kohë, Zotë Roshi, ka gjetur me mushka, me skafu, me që ka gjetur, për e ka bërë. Zotit Basha, nuk ka, absolutisht. Bile periudha Zotit Basha në kryet ministrisë brendshme, në gjitha dikasteri që ka qenë, kanë qenë periudat më të... me arritjet më të mëdhaja kanë qenë periudha të shkëlqyera, si thua, të historisë institucioneve. Për shkak të përkushtimit të Zotit Basha në këto dhe për shkak të mënyrës se si i ka parë institucionet e shtetit. Nuk i ka parë si pron të tij personale, por i ka parë me vizionin që duhet i shohë dhe sot në pozicionin e liderit të opozitës, Zoti Basha është orientuar qartë drejt perëndimit me mendësitë e tij properëndimore. Mund të themi që nuk ka më të krahasuar. Nëse deri dje Zoti Rama dilte me ide se ishte më modern
përpos zotit për Berisha, sot nuk mund të krahasohet, zoti Rama është shumë i vjetër përpos ideve të zotit Basha. Kështu që se sigurisht me fjalë vitet bëjnë punën e vet, gjenerata të tilla ashtu. Un jam i kënaqur që prandaj them që e ka moralin. Kemi një leadership të ri që nuk ka përgjegjësinë së ndjeshmes në digasere që ka qenë, nuk është përfolur për asnjë gjë, me përjashtim të ndonjë akuze të tërthor që nuk ka qenë drejt për drejt për zotin Basha, por ka qenë për zotin Berisha. Kështu që nëse marrim rrugën e kombit, sepse vetëm një gjë që mund ta quash për foli, ka qenë rrugë e kombit. Rrugë e kombit nuk adresoi zotit Basha, se ka qenë me vendim qeverie i adresoi kryesisht kryeministit. Dhe rrugë e kombit nuk mund të bëjmë me vullnetin e një ministri, këtë e dim të gjithë. Kështu që në këtë kontekst duhet të them, duhet të jemi të matur kur ose të logjikshëm kur flasim me një arsyetim, sepse arsyetimi është baza e moralit të një njeriu. Nëse nuk ka arsye, atëre nuk ke moral për të bërë diçka. Kështu që unë them që në qoftë se do ta ktheja mbrapsh pyetjen që do më lejonit, ka arsye që çdo qytetar të dilte në protest kur kemi një trafik të tillë edhe nëpërmjet ajrit kohët e fundit, nuk ka rëndësi është e përfshirë apo s'është. Qoftë edhe një segment i vetëm i qeverisë. Nëse është e tillë shumë e rëndë, sepse do të themi që trafiku po pushton jetën tonë. Do të themi që po ndërtojmë një sistem demokratik diktatorial të diktuar nga sistemi i parave të pista. Pastaj, çfarë besimi do ke se mund të bëhen zgjedhje korrekte nesër pas nesër? Pra, unë them që qytetarët kanë patur arsyen e dur për të dalë në protestë. Zoti Basha ka patur arsyen dhe moralin për të përfaqësuar, për të udhëhequr protestën, për të treguar qeverisë diferencat e moralit, diferencat e vlerave, këto janë shumë të rëndësishme. Në vlera dhe në moral ndahen njerëzit. Këtu morali në politikën shqiptare, sidomos për pjesën e majt, nuk përbën gjë të rëndësishme, përbën gjë më të parëndësishme. Por do të thosha të kundërtën. Qytetari shqiptar duhet të bazohet mbi vlerat njerëzore. Të prodhosh të ardhurat nëpërmjet trafikut, do të thotë që ti jesh kundër ringjalljes së ekonomisë, kundër vazhdimësisë saj në mënyrë natyrale, ti jesh kundër ekzistencës normale të njeriu në raport me pronën, me biznesin. Pra, kemi një anomali pasaj të sistemit ekonomik, po që ndikon shumë të sistemi demokratik, se cënon ekonominë e tregut rëndë, po cënon ekonominë e tregut, cënon lirinë e individit. Kështu që jemi të cënuar në lirinë tonë. Po kthehemi në ekonomi, nuk është vetëm opozitës, është e gjithë qytetarëve. Kjo nuk më merr mendja se nëse ka trafik të madh droge, asnjë prit nuk është i shqetësuar që nesër pas nesër fëmia i tij mund të përdori drogë në shkollë. Kështu që këtu duhet të shqetësohemi sepse nuk është thjesht e prodhove dhe e tregtove. Kjo nëse bëhet mod, nëse bëhet trend, atëherë do të thotë që do fillosh edhe përdorimin e saj. Pra në këtë kontekst duhet të them që përpos efekteve shëndetësore që ajo jep, nëse ne themi që po kaloi ora 11 e darkës edhe tutosh rrugët e Tiranës, do të kesh frikë se mos del ndonjë njeri nga ndonjë pijetore, edhe mund të bësh një aksident, atëherë imagjino të kesh njerëz narkoman nëpër rrugët e Tiranës, se çfarë mund të, pra je ekspozuar para krimit. Do të jenë fëmijë ta, pra kjo është vërtet shqetësuese, nuk ka lidhje kjo kush në qeverim në thelb. Në thelbin e saj për mua nuk ka rëndësi fare. Nuk është e rëndësishme, sepse shiko, mekanizmi për të arrëzuar qeverinë nuk ekziston për sa i përket votave. Por morali i qytetarëve është shumë i madh, nuk mund të mbahet nga forca e kartonëve. Pra forca e kartonëve është shumë e vogël në raport me fuqinë e moralit të qytetarëve. Dhe po flasim për fuqi morale, nuk flasim për fuqi kartoni. Fuqia e kartonit mandatin e përcaktuar nuk ka mekanizëm për ta rrëzuar. Është vetëm mekanizëm moral i dorëheqjes nëse, por kjo nuk funksionon kryesisht në Shqipëri dhe aq më tepër
në përgjithësi ke të majtë dhe ajtë tepër ke Zotë Roshi, me gjitha të duke u marrë me qeverin pavarësisht kauzës që edhe unë jam dakord me ju që është, po do ndoshta do të ishte më mirë që opozita të bënde një apel qeveris për të pasur një vullnet të përbashkët për ta zhdukur njëre mirë këtë fenomen, pra të mbjellëse në pas tregtimit të lëndëve narkotike, mos duket se duke u marrë me qeverin e djathta sikur po merret pak me veten për të pasur mundësi për të ringritur, vitin e ardhshëm janë zgjedhjet lokale, a do të jetë gati, do të jetë e fortë. Shiko, së pari një herë opozita duhet të bëjë detyrën e vet. Dhe detyra e vet është e tillë që nuk duhet të vi keq se mos cënohet ose mos i ngelet qefi qeverisë. Jo, çështja është edhe për çështje imazhi, se thua Shqipëria është kthyer në një Kolumbi dhe ta thuash këtë që kjo kthye për 7 muaj gjysmë që Rama është në qeveri. Është thyer imazhi shumë e rëndë për një vend që është vend antar i NATO-s dhe që pritet ta adhurojë Bashkimin Evropian. 8 muaj në një qeveri, se gati bën një vit, nuk janë pak. Për të marr hapa për ta ndërprerë nëse ka qenë e tillë, pra të marrin të kundërtën. Kështu që kaq mjafton për të thënë që s'duhet vazhduar. Dhe e drejtë e opozitës, përderisa ka faktin, përderisa janë 450 që janë kapur, sepse mund të jetë 2 fishi apo 3 fishi. I nuk ka rëndësi kjo, se nuk mund të bëjmë atë që përderisa s'kemi informacione. Atëherë, përderisa janë kapur 450 kg për shembull kanabis sativa dhe avioni i rënë, do të thotë që këtë bësh me një fakt shumë kokëfort. Dhe edhe akuzat është një fakt që në një farë mënyrë përforconte ato akuzat e hedhura para një muaji të opozitës që infrastruktura, aerodromet e ushtrisë përdoreshin për trafik. Dhe pse qeveria merr masa, nuk ka ndonjë të keq këtu. Pse qeveria mund të ishte, sepse nëse qeveria shikon, nëse qeveria do bënte të kundërt, do ishte shumë e gatshme. Do thoshte që po, unë do të marr masat që më takojnë, hajde të bashkëpunojmë opozitës, çfarë duhet bërë, po dhe të kishte edhe ndonjë dorë heqje sepse gjërat vetëm të rregullojmë imazhin e Shqipërisë për të vatur. Për shembull, bërje protestës pajisore dhe vendosje e zonjushave police është një akt qytetar për dy palët. Është i vetmi rast që mund ta nxjerr ose që mund të bjerë në syrin e ndërkombëtarëve që kemi protesta sin perëndim. Po si ky gest ose si ky fakt mund të ketë bashkëpunime se shiko bashkëpunime të opozit majorancë nuk vinë bashkëpunime me vullnete kështu vinë mbi balanca forcash. Se kjo është në fund fundit politika, por balanca i desh dhe forca i desh. Kështu që kaq përsa i përket qeverisë, ndërsa përsa i përket organizimit të opozitës, kam qenë dhe jam i mendimit që duhet të marrojnë një orë më parë reformatimi i Partisë Demokratike. Gjithë strukturat e Partisë Demokratike, gjithë fryma e saj duhet marri fytyrën e leadershipit e saj. Atë frymë që përcillen deklaratat e qytetëruara të Zotit Basha. Pra, duhet të kemi një frymë të re, ndryshe. Pavarësisht, shiko, Zoti Berisha ka drejtën e vetë, ka eksperiencen, është deputet, por nuk ka përgjegjësinë e kryetarit Partisë Demokratike. Pra, kjo është edhe fokusimi që i bën media çdo gërme që Zoti Berisha hedh në Facebook, po sigurisht. Dhe në këtë kontekst do të thoshja që çdo deputet, për shembull Zoti Brau dje tha të shkarkohet presidenti i Republikës. Për shtet drejtë, çdo deputet mund të thotë. Bile nuk kanë përgjegjësi në ligjin e për deputetin që për atë çfarë thot deputeti, përderisa ka një mandat caktuar. Por kjo nuk do të thotë se politika duhet të drejtojë vëmendjen drejt graviteteve që janë reale, ose të atyre që prosperojnë dhe që janë për të ardhmen e shqiptarëve që na duan të gjithëve. Pra, nëse ardhmja e Partisë Demokratike është e ngjitur fort me figurën e Zotit Basha, i duhet Zotit Basha jo vetëm opozitës, por edhe gjithë planit politik shqiptar, nuk i duhen deputet e tjerë, pa flasë jo se çdo kush ka rolin e vetë të rëndësishme, absolutisht. Punoj në grup, në staf, në fryme, kështu që, por, du të them që duhet ketë një, kështu që,
do ta cilë, mendoja shumë të rëndësishëm mbarimin një ore më shpejt, qoftë edhe të grindjeve të vogla. Grindjet ka një fillim të shpejt, mund të kenë një fillim të shpejt, por do të kenë edhe një mbarim të shpejt. Unë kam besim se Zoti Basha është i çlirët në mënyrën se si mendon për t'i bashkuar njerëzit. Që do të thotë, në qoftë se do të ketë njerëz që humbasin dhe njerëz që fitojnë një garë, ne kemi atë genetikën e shqiptarëve që duam të dalim të gjithë fituar, kështu që ata i do të jenë të humbur sigurisht, do të ketë edhe probleme ndoshta post zgjedhore. Por unë do të thosha që në politikë ka vend për gjithë. Ata që garojnë dhe nuk dalin të fituar mund të zënë posta të vinë mbrapa. Kështu që por kjo është një çështje e them unë që me lehtësinë dhe me elegancën që e karakterizon Zoti Basha, besoj që i zgjidhet dhe i bën bashk me urtësi dhe me elegancë të gjithë njerëzit, të gjitha mënyrat e mendimeve. Ka vend për gjithë. Në një parti të madhe si Partia Demokratike, por edhe një parti të vogël si Partia e Ballë Kombëtare Demokrat, vlerat janë vlera dhe vlerat nuk tjetërsohen dot, sidomos në konceptet e çdo deputetit të djathës, në mënyrën se si shikon e djatha ka diferencë nga e majta dhe do s'do nuk largohet nga vlerësimi që ka edhe për çdo aktor brenda formacionit vetë politik. Zotë Roshë, unë i falenderoj shumë që ishit sot në studion që në manë. Falenderi, edhe njerë. Të ndërruar të rishikues, ishi me kreun e Ballit Kombëtar Demokrat, Zotin Artur Roshi, nga Unat e Mirë, do të shihemi sërish nesër.